Më s'ka bë gjë Klevi, jo bishe, Klevi ka çështjen kleta, o daku, gjën më të lehtë ka. Me rëpshvije ka super të thjeshtë, da keni me e pa kur dali shumë shpejt. Nu habiteni, se sa kupta se nuk është se ka një plagosje a gjëna. Edhe për plagosje njerëzit kanë bërë nga një vit e kanë dalë 2 vjet maksimum. Më mirë ti mbaroj këto këtu, o vllai. Se i ditë kishte me i maru, o vllai, se larg qoftë, o vllai, ne pleqti kena moshë të madhe, o shok, i ditë i nolli gjo plakut, plakës, larg qoftë. Po ju o shok. thatë nxorëm nga Dubai do dali për pak ditë, pse morën merit atëherë ju, se s'du më përmend emra këtu. Po që tani po ngjati, se Se po thatë flet ju këtu. Do nxori, doli, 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 thatë ju. Po mi më tani, ai nuk është Po thamë. Prokurori i Dubait që ta nxjerrin nga burgu. Është munu pra ka Ai shku tha me do e gjanë. nxjerr unë, kam qenë Po do e sot nxjerr, tani, po ja tha, pra do që dali, se po bëj nxorrën gati do. letrat. Po mi më tani kështu i kanë thënë atit, ai nuk është që ai nuk është prokuror që ta nxjerrë. Pastaj tha, nuk do estradot, pardje, pardje. Një, Unë nuk kështu i se s'do kam ta thënë. përmend. Kështu i kanë Nuk do thënë. estradot, tha. Po kështu i ka thënë avokati. Pse tani? Tani qa, tani është mu numër ti suada, po janë ta gjona që nuk bëhe dhe ndonjëherë as leku punë, a i di ajo. Pastaj Klevi është ekstradu me dëshirën e vet. E di ka ti apo jo? Po lejen hallet e veta Klevja, po ka me dalë edhe se nuk është se ka një gjë të madhe me e bo kaq tragjike, me thënë u bu bo. S'ka më asnjë gjë, më mirë të marroj punët, të rri rehat se s'ke qa me bo, në herë do të me maru hallin që ke, më mirë e maron edhe rri rehat, që do ta kesh belan gjithë jetën nga mrapa, më mirë maron punë edhe jo rehat të shoh. Më mirë qa hallesh ke i maron, thu më mirë t'i maroj e të rri rehat se sa të rri të merrem. Hiq denoncimi, po s'kam bë mër denoncim, qa denoncimi me heq unë më shok, se s'kam denoncu gjë Klevjen, o bish. Kam shku dhe në gjyq unë Klevjen, e kam fal Klevjen, o shok, kam shku dhe në gjyq Klevjes. I kam thonë, i kam mbyll muhabetet me këtë. Pyte Klevjen vetë. Edhe para se me e kap fare Klevjen janë bë këto muhabete. Edhe prapi i rri aty në llafeve, që i kam dhënë besën edhe fjalën për këtë muhabet. Nuk jam unë çun legen. Po ja Klevi mos u gëzoni kot edhe juve që jeni gëzu që është Karamburg. I vit maksimumi më të shumtën që ka me bo Klevjo, më të shumtën, më ekstremin, themi i vit. I vit.